Oraret e agjërimit për Ramazanin 2024 në mbarë botën. Në çdo cep të botës, Ramazani sjell një mesazh bashkimi dhe sakrifice. Nga lindja deri në perëndim, orët e agjërimit ndryshojnë, por qëllimi mbetet i njëjtë. Në vendet nordike, besimtarët përballen me sfidën e ditëve të gjata, duke agjëruar deri në 22 orë. Ndërsa në zonat më të ngrohta, si në lindjen e mesme, agjërimi zgjat rreth 14 orë. Pavarësisht sfidave, komunitetet muslimane gjejnë forca në solidaritetin dhe ndarjen e iftarit me familjen. Teknologjia dhe aplikacionet moderne na ndihmojnë të mbajmë llogarit të orëve të agjërimit, duke na lidhur më shumë. Ramazani është koha për reflektim, falje dhe përmirësim personal, duke na afruar më tepër me zemrat tona dhe besimin.